Nëse jeni duke parë këtë video, ju uroj mirëseardhje në kanalin tim të YouTube-it dhe mos harroni të bëni një subscribe. Sot, tema për cilën do t'ju flas është pozitiviteti dhe do t'ju jap 6 arsye të vërteta për të qenë vërtet një njeri optimist dhe të dalloheni për optimizmin tuaj. Por, përpara se të filloj me këto këshilla, dëshiroja që t'ju drejtoja një pyetje. Dhe pyetja ime është, nëse ju ka ndodhur ndonjëherë në jetën tuaj të keni uljengritje në jetën tuaj familjare, në jetën tuaj në çift, në shoqëri, në familje, me fëmijët, me shokët, me të dashurin apo me të dashurën. Dhe besoj se përgjigja juaj do të ishte po, ashtu siç na ndodh pothuajse të gjithëve. Na ndodh që të jemi çdo ditë pjesë e një realiteti ku shohim pa fund njerëz të cilët fillojnë dhe bëhen të suksesshëm, njerëz që janë milioner, njerëz që e paraqisin veten e tyre sikur janë të plot fuqishëm, sikur kanë marrëdhënie ekselente me familjarët, me shoqërinë, me fëmijët, me prindrit, me çdo person që i rrethon. Njerëz të cilët duken sikur japin maksimumin në jetën e tyre, bëjnë pushime luksoze, kanë shtëpi luksoze etj. Në të vërtetë, kjo gjë që neve shpesh na duket një iluzion i gënjeshtër, për shumë njerëz është një realitet. Është një realitet sepse këta janë njerëz që japin 100% në jetën e tyre, madje edhe shumë më tepër se sa kaq. Janë 100% të fokusuar në gjën që bëjnë atë moment. Nëse janë duke lexuar, janë 100% të fokusuar në lexim. Nëse janë me një familjar, me fëmijët, me gruan, me të dashurin, me të dashurën, janë 100% të fokusuar tek ata. Nëse janë duke punuar, janë po ashtu 100% të fokusuar në punën e tyre dhe bëjnë punën me një dashuri shumë të madhe dhe me një pasion dhe me vullnet vërtet, vërtet të madh. Dhe po, këta njerëz ekzistojnë dhe këta njerëz janë milionerët e ditëve të sotme. Sepse ata punojnë për atë që ata duan dhe japin 100% në atë çka ata dëshirojnë dhe në atë çka ata janë duke bërë atë moment. Ajo që dua të bëj sot me ju është që të ndaj 6 pikat kryesore që juve do ju motivojnë dhe do ju bëjnë të keni një farë pozitiviteti në jetën tuaj dhe të dalloheni për të. E para, e cila është vërtet shumë e rëndësishme për mua që ta ndaj me ju, është të lëvizni. Të lëvizni në kuptimin e të bërit aktivitet fizik, e të bërit sport, e qeni gjatë gjithë kohës sportiv, të bëni vrap, të bëni ecje, të bëni çfarëdo lloj aktiviteti fizik që juve ju pëlqen dhe që juve ju mbush me jetë. Sepse lëvizja vë trurin tuaj në punë, ju jep gjallëri dhe ju zgjon. Ndaj është një pikë mjaft e rëndësishme për të qenë pozitiv. E dyta, të jeni njerëz mirënjohës dhe tolerant. Të jeni mirënjohës dhe tolerant nuk do të thotë që të jeni të tillë vetëm në momentet që ju intereson. Sot jeta jonë është e ndarë në realitet dhe virtualitet. Shohim në përjetët sociale që shumë njerëz sulmohen, shumë njerëz parajykohen që bëjnë ato që ata dëshirojnë vërtet. Shumë njerëz tregohen me gishtë që pse dikush është veshur, apo pse dikush ka bërë këtë gjë, apo pse dikush tjetër ka bërë atë gjën tjetër. Dhe në asnjë moment, ne nuk tregojmë tolerant drejt këtyre njerëzve dhe nuk i shprehim dashamirësinë tonë për atë që ata bëjnë. Sepse realisht çfarëdo gjëje që dikush bën, e bën sepse e ndjen. Nëse ti nuk e pëlqen diçka, mos i komento, mos e parajyko. Por nëse ty të pëlqen, atëherë shpreha, mos ja mbaj të fshehur, sepse ti përveç të tjerash e motivon atë person dhe bën dhe veten tënde që të çlirojë pozitivitet nga mendja jote. Truri njerëzor është i programuar në mënyrë të tillë që nuk mund të bëjë dot dy gjëra njëkohësisht. Pra ti nuk mund të jesh dot dhe tolerant dhe jo tolerant. Nuk mund të jesh dot dhe mirënjohës dhe jo mirënjohës. Mund të jesh ose njëra ose tjetra. Dhe ti gjithmonë duhet të zgjedhësh që të bëhesh versioni më i mirë i vetes tënde. Të jesh tolerant dhe jo tolerant. Të jesh mirënjohës dhe jo mirënjohës. Të jesh gentil dhe jo i egër. E treta, jep sa më shumë.
jep më të mirën e vetes tënde. Nëse ti ke një cilësi të mirë, tregoja njerëzve dhe jepja, dhuroja, bëhu një person që njerëzit të të shohin si dikush që ata mund të gjejnë pak paqe, pak pozitivitet apo pak optimizëm. Pse jo? Kjo të ndihmon për të qenë dhe një lider më i mirë në të ardhmen. Sepse ti je një lider, nuk do të thotë që ti je vetëm lideri të tjerëve, por ne kemi të nevojshme të jemi dhe liderat e vetes tanë. E katërta, oksigjeno. Oksigjeni është një ndër elementet më të rëndësishme të cilët e bëjnë trurin tonë të funksionojë më mirë dhe për t'ju ardhur në ndihmë do të nxjerr edhe disa video të tjera në të cilat do t'ju tregoj se si se cila është teknika e saktë e të marrit frymë, sepse ndodh që shumica e njerëzve realisht merr frymë në mënyrë të gabuar dhe kjo është e vërtetë. Cilën do ta mësojmë në videot e tjera, të cilat unë do të postoj në kanalin tim të YouTube-it, prandaj ju thash të bëni subscribe dhe mos harroni. Pesta, vizualizoni gjërat të cilat ju bëjnë që të ndiheni mirë. Nëse ju për shembull vizualizoni gjëra që ju frikësojnë, atëherë përpara jush do të shfaqen gjëra të frikshme, gjëra të cilat ju realisht nuk doni që të ndodhin. Por nëse ju vizualizoni gjëra të bukura, atëherë ju do të bëheni një mjet tërheqës për këto gjëra të bukura. Keni kujdes të çfarë vizualizoni në mendjen tuaj, sepse çdo fantazi kthehet në realitet. Vizualizoj njerëzit për shembull. Ka persona, shumica e njerëzve, që përpara se të flenë dëgjojnë edicionin informativ të lajmeve apo kronika nga më të ndryshmat apo filma horror. Por harrojnë që truri jon riprodhon gjatë gjumit gjërat e fundit, çka i ka menduar apo ka parë. Për çfarë do ju shërben të vallë juve në karrierën tuaj? Një edicion informativ lajmesh apo një kronikë zeze apo një film horror? Nëse keni një përgjigje, ju lutem koment. Ju jeni ata të cilët zgjidhni çdo gjë që ka lidhje me jetën tuaj. Ju jeni ata që zgjidhni ambientin me cilën do rrethoheni, njerëzit me cilët do rrethoheni, punën tuaj. Jeni ata të cilët zgjidhni pamjen tuaj. Jeni ata të cilët zgjidhni të ushqeni shëndetshëm apo jo. Të dopsoheni apo jo, të tonifikoheni apo jo, të shëndosheni apo jo, o çdo gjë në dorën tuaj dhe çdo gjë zgjidhja juaj. E gjashta, e cila është teknika mrekullibërse, është meditime. Do t'ja u rekomendoja 100% meditime. Jo vetëm që do zbulonit veten tuaj, por do të ndjeshit shumë herë më mirë mbi çdo ditë punat lodhshme dhe do t'ju bënte njerëz më të përmbajtur. Do t'ju bënte njerëz më të zgjuar, do ta kuptonit veten tuaj më mirë. Gjithsesi për teknikat e meditimit do të flasim gjithashtu në videot pasardhëse. Të gjitha këto për çka fola më lart janë për çdo person, pa dallim seksi, moshe, vendi ku jeton apo feje, apo nuk e di se çfarë tjetër ne mund t'i kategorizojmë njerëzit. Këto janë për çdo person i cili do të bëhet më i mirë dhe do të jetë zoti vetes tij. Kështu që shihemi në videot e tjera dhe subscribe. Bye bye.